Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në Next. Takohemi si çdo ditë edhe sot në takimin tonë të përditshëm për hir të vërtetës nga hëna në të premte për të përcjellë shumë emocione që kanë të bëjnë me të rinjt. Ju e dini që gjithmonë kemi qenë në funksion të tyre, por jo vetëm në tematika të caktuara që ndoshta mund të gjejë veten edhe milenialët. Nuk i kemi përjashtuar sepse ndonjëherë teksa flasim pafund të rinj, gjenerata Z e tjerë e tjerë, padyshim që do donim që kurdo që na ndjek nga ekranit jetë pjesë e jona, por sidomos të rinj që ne i kemi pikë të dobët. Një mision që në fakt prej vitesh ka një synim shumë të qartë, të kuptoj dhe mbi të gjitha të promovoj më së shumti të rinjt. Në këtë pjesë të parë të emisionit, ashtu sikundër edhe mund t'jeni mësuar, do të flasim për një temë specifike e cila do t'ju ndihmoj që të kontrolloni pak më shumë emocionet tuaja. Herë pas here kemi emocione të ndryshme, të cilat nuk na bëjnë që të ndihemi shumë mirë, por ka disa lloje emocionesh, të cilat po ta rinit që t'i kontrolloni, do të fitoni goxha tek sa i përket karakterit tuaj. Le të flasim pak sa më në detaje për të kuptuar se për çfarë kam fjalën. Emocionet nuk janë të mira apo të këqija, është mënyra se si zgjidhni të përballeni me to, çfarë bën ndryshimi. Kështu shkruajnë edhe studiuesit më të njohur. Ekspertët e njohur ndërkombëtarisht për sa i përket forcës mendore, në librat e tyre shkruajnë se njerëzit e fortë mendërisht çfarë nuk bëjnë ata. Merrni mbrapsht fuqinë tuaj, përqafoni ndryshimin, përballoni frikën dhe stërvitni trurin për lumturi dhe sukses. Teksa flasin ndër të tjera për emocionet dhe se si ndikojnë ata tek ne. Emocionet tona ndikojnë në mënyrën se si mendojmë dhe se si sillemi. Është e rëndësishme të jeni të vetëdijshëm se si reaktiviteti emocional mund të ndryshojë perceptimin tuaj dhe në fund të fundit sjelljen tuaj. Janë 7 emocione të cilat duhet i kontrollojmë për të qenë më të fortë mendërisht. Që të jeni më të fortë mendërisht, pika e parë që vlen për të diskutuar dhe kam përshtypjen që është më së qartë për të gjithë, ka të bëjë me zemërimin. Zemërimi na bën të realizojmë veprime për të cilat mund të pendohemi më vonë. Dhe për hir të vërtetës, kush ka marrë një vendim të saktë teksa ka qenë i zemëruar apo i acaruar? Është kjo ajo çfarë duhet të mendoni çdo ditë teksa nuk ndiheni në gjendjen tuaj më të mirë emocionale dhe shihni që jeni të zemëruar, mos vendosni dhe mos thoni gjëra për të cilat mund të pendoheni më vonë, siç mund të ketë ndodhur përgjatë këtyre kohëve. Shumë gjëra të mira burojnë nga ndjenjat e zemërimit, ndërsa nuk mund të kishte ndodhur që askush mos të zemërohet nga gjëra të tjera. Të gjitha na ndodh të paktën një herë, por shumë shpesh ndjenjat e zemëruara mund të çojnë në fjalë të ashpra dhe vendime të nxituara. Mësoni të njihni shenjat paralajmëruese që zemërimi juaj po rritet dhe ndërmerrni hapa për t'u qetësuar, para se të zemëroheni aq shumë sa të silleni në atë mënyrë për të cilën më vonë do të pendoheni. Ankthi mund t'ju bëjë që të humbisni kohë duke u shqetësuar. Her pas here ndodhemi në situata të tilla që na bëjnë të ndihemi keq, ndihemi me ankth, me stres, por nga ana tjetër po humbasim kohë për të kuptuar çfarë realisht ka rëndësi. Dhe për hir të vërtetës, është një ndër gjërat që duhet të jemi paksa më konciz me veten tonë. Nuk ka arsye për të stresuar për gjëra pafund, të cilat do të na bëjnë të rrim dhe të shtrihemi, të humbasim kohë duke menduar po sikur të ndodhte të kështu, po nga që kam bërë këtë gabimin kështu, si t'ja bëj unë tani që ndodhi kjo kështu. Teksa mendojmë gjithë këto fjali në kokën tonë për të zgjidhur situata vetëm duke u stresuar dhe duke qenë në ankth, po humbasim kohë, e cila është e shenjtë apo jo. Ndjenjat shqetësuese mund të çojnë në shumë mendime të tilla, parashikime katastrofike dhe pyetje të kota po sikur. Angazhohuni për përmirësimin e situatës dhe marrjen e hapave për të parandaluar problemet në vend që të shqetësoheni më kohë se diçka e keqe mund të ndodhë. Frustrimi mund t'ju bëjë që të hishni dorë. Ndonjëherë gjëja më e gabuar që mund të bësh në jetën tënde është të heqësh dorë nga çfarë ti do që të realizosh. Teksa po e mendon këtë, mos e bëj. Këshilla që mund të japim dhe që është e vlefshme si një ndër kontrollet për të menaxhuar ndër më të rëndësishmet është frustrimi. Mos u frustroni për çdo gjë që mund të ndodhi, sepse do të shkojë tek heqja dorë dhe do të jetë një ndër gjërat që do të pendoheni jashtëzakonisht shumë se njëtë nuk duhet heqim dorë asnjëherë. Ndjenjat e frustrimit mund të çojnë në mendime si unë nuk mund ta bëj këtë, është shumë e vështirë. Kjo mënyrë të menduarit do të ushqej vetëm zhgënjim. Njihni se si frustrimi ndikon në performancën tuaj. Kur jeni duke u munduar për të përfunduar një detyrë të vështirë, bëni pushime të shpeshta dhe krijoni një monolog të dobishëm të brendshëm që inkurajon përpjekjet. Ashtu sikundër edhe frustrimi, trishtimi mund t'ju ndalojë së përpjekuri dhe nga ana tjetër të hiqni dorë nga gjërat që ju doni. Pra janë dy pika të përbashkëta, do t'i quaja unë këto të tretën me të katërtën, sepse të qenurit të frustruar dhe nga ana tjetër edhe të trishtuar mund t'ju bëjë që të hiqni dorë. Nuk është gjëja më e mirë që mund të bëni. Si
siç e sapo e sjelluam. Kur ndiheni të trishtuar, mund të tundoheni të izoloheni. Tërheqja nga miqtë dhe familja mund ta përkeqësojë ankthin. Pika e 5 ka të bëjë me frikën, e cila është një ndër emocionet më të vështira për t'u menaxhuar për hir të vërtetës, por mund t'ju bëjë nga ana tjetër të kthehet edhe në një pengesë për ju. Kështu që mos lejoni frikën që të kthehet një pengesë për të dashur të arrini çdo gjë që ju le të themi e keni ëndërruar prej kohësh. Frika e refuzimit ju pengon të aplikoni për një punë të re, apo frika e dështimit që ju ndalon të filloni një sipërmarrje të re. Ndajini të gatshëm të përballeni me frikën tuaj. Kemi folur deri më tani për pjesët më negative, por nga ana tjetër edhe entuziazmi i papar që mund të kemi për një le të themi vendim të ri në jetën tonë, për një fazë tjetër të jetës tonë, mund t'ju bëjë që të merrni vendime të gabuara. Ndonjëherë edhe entuziazmi i cili është në dozën jo të duhur mund të na bëjë dëm. Nuk janë emocionet e pakëndshme që mund të ndikojnë në përpjekjet tuaja. Entuziazmi mund të jetë gjithashtu problematik. Kur jeni vërtet të ngazëlluar për diçka, emocionet mund t'ju bëjnë të nënvlerësoni rrezikun dhe të mbivlerësoni shanset e suksesit. Pika e fundit ka të bëjë me turpin, i cili mund t'ju bëjë, le të themi, të ndiheni paksa më të fshehur nga ana tjetër e botës. Kështu që nëse është kjo një ndër ato pika që ju duhet patjetër i keni dhe duhet patjetër që t'i menaxhoni këtë situata, thjesht bëjeni. Ishin 7 emocionet të cilat do t'ju bëjnë që të ndiheni më të sigurt në vetvete e nga ana tjetër të keni edhe një shëndet mendor më të mirë. Duke uruar që të kemi dhënë goxha informacione interesante, do të rikthehemi në pjesën tonë të dytë të emisionit me shumë gjëra të bukura për të zbuluar. Kështu që qëndroni me ne.